E pom storie me vlerës, tasha dhe vlerën e kena këtu në studio. Po jo vetëm. Jo vetëm. Mirë mëngjes, më sumon mëngjes, vlera. Vlerë, pse ki bu këtë storie? A e normal, ti qysh me bu këtë storie? Fajnë. Që të nëjë të marrë, guys. Qa po bani? Hëq. E një mirë? Pse më ju prezentu, për qdo ditë ju shohin, në storie, plus ju dalemri ati poshtë. Okej, okay, e kena Shqipër, Alindën, Vlerën edhe Elsën në studio. Qikat që kam punu në emisionin e Nxet, po jo vetëm. Se e ti kush jas, ti se prezentove vetëm. Unë jam Erza. E unë e kush jam tash? Kjo Kreshniku. Kreshniku. Kërkës një me emrin Kreshnik. A? Kërkës një me emrin Kreshnik. E vërtet, diqa ka shtu i tregu një diqo që fëmija për kekën, e thash Kreshnik, se dishin që jëmë të folë për ty. A përshe? Ne kemi zakon kështu me hi direkt në temë, Arlin. Më s'pe thonë me asë mirë mrama, asë... Ju këmë po, në? A po, në këmë po, në këmë po në televizionat? A në televizor? Televizor. Pra, në përzi. Në televizor, të regjis. Pra, ju tregu më dhe ma herët që Shqipja, Arlinda, Vlera, Elsa... I bojta në në kitë. Kanë punu, do më thonë qatë tërkësaj vere, në emisionin e Nxet, me në përgatit këtë të story, këtë materiale që i kemi pas, pra me qenë në emision sa mai komplentum. Shqipa e kjero pishman? Por? Jo. Pak, varet për çka. Pak? Ama, nësë është për story. Nësë është për temën e storyve, asni pik. Asni ara. Për çka që unë e kom pas, ndokët prej qikave ma fan, këto verën. Qikat e kam pas pak ma seriosisht, unë e kom pas veç me u knoq, me ju tregu juve që shumë knoq. Kështu që ka qenë për mu shumë mirë. Qika që a keni me dojnë? Qa, Arlin, që shumë një me ti? Në ka informacion. Në i këmë pas i dhe Arlin dhe, pas ka pas fakti. Në i këmë pas të asmat. Ma që ti dësë. A një bërë të një se fola. Një se fola. Unë kam përzi krejt, kam përzi dosma, kam boqel, kam përzi tema serioze, në ta na onë t'jam konë këtë vetë. Te ma zvoni na u ki pashkan gjitë në të vënesh, vjen kesh. Na u ki pashkan gjitë. Te a i kërë pëshpër? Jo, si kam rojë, për asë jesu ka një verë me plës fida për mua, dhe verë anë është ta ma e mirë dhe rishta që kam përjetu me kolegë tre, me shëshni tre, me njerës tri. A dhe së bitë shumë ndalë në puna. Kim Susana, si kërështë. Kam puna me të live që i kanë ropi shumë. Po, dhe. Jo, kjo ta. Që shpo i ngu të keka, si kur me konë para kamera. Si mësë me konë, në fakt. Qika, se në që punë kërë përmendim emisionin e verës edhe verën përgjësit, që kërë mendja të pushimet, po kroas asoj, kur njerës të shohin diqka në televizor, zër, është një ekip shumë i madhë që punën edhe gjatë kohës kur njerës të tjerë pushohin. Sa keni pas të kohë me pushu? Heq. Heq, a? Gushtën jo, në korek pak, po kështo jo, gushtën e kemi pas blok. Ku keni shku pushime në korek? Korek. Hajta këshyri ma kemi ma shumë Shqipni, a Maldzi, a qka? Shqipni. Shqipni, Shqipni. Ha? Së kam qenë tas njona. Tas njona, ku e kërë? Jo, më hapë këmë pushu në gosht, për ndryshe prej Arlindës. Këmë pas një 5 dit off. 5, veç. Shku me ku jashtë Prishtinës, a ju? Po, kam qenë Turqi. Atu i kam kalu pushimet me familje. Në fakt, është kanë kohë e vetë me që kam mujtë me nejtë pak ma shumë me familje. A ke shumë të atë, në vërdet, kur s'kam qenë Turqi në pushime verore, këm qenë veç në Stambok, në vërdet, ka brigdeti kur e fojnë që është shumë zetë. Ka qenë shumë zetë. Shumë zetë, ha? Gati 40, ha? Gati 40, po s'kemi dalë shumë kështë, ndoshtë ta mftovë. Të në kohën ujë, jam mundu ato pak ditë me ishiju sa ma shumë, ndoshtë ta pak edhe me u largu prej stresit, se e thash që ka qenë shumë interesant edhe shumë fun, po s'ka qenë edhe shumë, përshkak që edhe në Kosovë kohën që ne i kemi realizu materialet, ka qenë shumë zetë, edhe kjo është kanë pjesa pak ma e vështirë. Për ndryshe, jo, kemi kalu shumë mirë edhe në punë, po normal pushime, jemi knaqë. U kry moti në zetë, Elza e punë pushim? Jo, ma që punë bashkan gjitë pak vonë ekipit edhe nishet, s'ko mujtë me shkun pushime, kështë që... Kjo më shumë ma herët. Po, ma herët, po. Po, ma herët, po, ama gjatë herës jo.
O përmend shumë shpesh, na e kem pas që tim shumë shpesh edhe në emision të mëngjesit, edhe në televizionin ton shumë muhabete, për punën e jo çmimeve, jo shtajtu Shqipnia, jo bo ashtu, çfarë përshtypje e keni pas jo? Ti që pas jo shtajtu. Unë e pata si bine një faktur ku uj, shishe a ujit ka qenë 80 cent në plazh, ma lirë në Prishtinë. Edhe plot vendet qështu që jënë matë lira se Prishtina. Ku pas ke qenë të që i kohë konë mashtrajt? Në Vlorë. Ku në Vlorë? Së dhe në Vlorë kom qenë. Në Vlorë, valla. Hajë që kanë konsumime të shtrajta. Dhe që di që për shamën me sy në që në euro, qëka ishim direkt. Pa hëngër jashtë, jo me hëngër jashtë, dhe që më rana. Më rana me no. Me përgadit vetë dhe qëqë. Mre Keka pëshe që ju të gjithë dhe kanë eksperiencen e njejtë me ato që e ka Keka zakonishtë dhe në emision mëngjesi që mund diskutojnë atë që mund do kënë qmime pak ju të arsyshme do që i kam, po tani më ndej kom fillu me i arsye tu për vetë faktin që e kam vish një sezone dhe ta shumë kër nuk kanë turist që shkojnë me pushu vëq prej Kosovës, po e kam prej është bo vend Kogja i njohë Shqipria, Kovës të fundit, sidomos vitin e kalume dhe këtë vit që kam pas numër jashtëzakonisht madhë të turistave. Unë prap qëndroj me mendimin që Prishtina është ma në shtrejt, se shumica e vendeve bregdetare në Shqipni. Se besoj. Jo. E vërtet është se, undi. Regja e dënë sa qaj unë e farë ka për shmime në Shqipni. Vlorë kemi pagu, për shumë e ki pas fjetjen për 4 persona me mëngjes, 60 euro. Qëtash një person që shkaj në Velipoj, kalëzaj ke 30 euro me mëngjes edhe me dark. Në thonë... Ku? Velipoj. Një person që më kalëzaj, qëtash së dinë, që dhe në hotel. Qëtash që momentalisht është... Qëtash është, në Lipoj. Ma herët që jëmë kondë, më thënë që ajo ka qenë 60 euro, 70, ka qenë një vend tjetër shtu me mëngjes, për 3 persona, dhoma. Ti vlerë, qëfar përshtu për e ki posë? Unë e të me thjerë babin. Si pa një të gjërë? Mas një të gjërë. Sa e më busë të gjërë. Po, s'kom pagu, pagu isha di shka pak që mësë më më thonë, babi, vërë, se shtin e dole në gjepë. A mu i tash me bo pra një pytje pak ma prap të qëmimet, se gjithmon lindin këto problemet, ose ndështa konfliktet e Kosovarve me Shqiptarët e Shqipëris, saj përket qëmimeve, se mendojnë që qëmimet rritën vish për Kosovarët, edhe nuk jenë qëmimet e njëta për turistat e tjera, ose për rezident, për qytetarë që vetë se jetojnë aty. A menoni edhe ju të njëjtën si një pjesë madhe, se ka shumë prej këtu propa kamera që jënë të konfirmu. Që kjo mëj me thonë, me 200% siguri që është rranë shumë e madhe, edhe është unë menaj që pihim tash fillit, debatit, kjo është këndi debatit, që kusë të dashtën, jemi këtu me 4 analiste, bashkë moderatorën Erzën, po unë menaj që kjo është shumë propagand e shteteve tjera, si Turqia dhe Ulqini dhe asit që me shku ma shumë njës të atje, se nuk ka dalim me shmimit për Kosovar. Amo kjo ka të bëj me eksperiencen që ti vete përjetën, nuk ka të bëj me eksperiencat e të tjerve që mujnë me të propagandu ty për me shku me bo pushime atje. Ta shbo më debat vesh me sënëve. Për më bo një përfundimi t'il, duhet më konë sigur të rasti të vendi njëjtë, më marë njeri ku e din të që një t'hujtja ka bo ma lirë, ty ta ka bo asim, ku pon fiskal s'munët me ta ndurë shmimin për një produkt. Shumë një ta prej tjune nuk kanë kupona fiskal, nuk të shërbejnë me kupona fiskal dyqanet e voglja, gjatë ofër brekdetit. Dyqanet më dhaja që shikimi na këtu në Kosovë nuk është... Nuk e di, a ju shërbejnë me kupona fiskal atje në zgëzë me fote i regjës. Ndështë, po më do këtë s'pas këm qenë Shqipni. Kërgën falë, më shërën këmë e shtetë tjetër. Pas kam shtjenë dhe qka. Pas këm qenë në Italia, në Greqinë. Unë këtu në ashtë e përsejë dhe faktin që mundemi me nga... Këtu, menaj, është edhe problemi të leku dhe të euro, që na nuk e kuptojmë shumë leku. Qatë e bashkë, qatë e do më thamë sose. Se vishë nuk e kuptojmë. Po një me një është, ashtë një me një qenë. Po këtë vetë u konë, këtë vetë u konë ma e letë. Këtë vetë u konë ma e letë. Unë e prapë të ndrojnë Shqipinë, o më të qajo është të vërtit. Samir. Për një ma të qajo është të vërtit. Jo rënë kupte, rënë është. Unë kom fillu me ju bashkan gjitë mendimi të Kekës. Jo për këtë pjesën që nga njëherë disa prej tyre mundën me kone dhe pak... Po? Mos mëna... Spodi, mos mëna respektu atë sa duhet ose qatë sa e meritojmë. Se spodi që shme e shprej ndryshet ma po... Edhe e bojnë qatë sa.
edhe bojnë dhe shta, dikush pa e mendu, dikush pa e... E bojnë edhe në Gjakovë, e bojnë edhe në Prizren, e bojnë edhe ku do, diku i murët me ndodhë, dikush mës me respektua. Për kuptan, është natyr njërzore që në varët pej individet. Dikush se len dikon me hi një lokal, edhe dikush e dziraltin e vran. Dikush nuk e respekton dikon të ble diqka në një shqitore, në market. Dikush se respekton dikon të shku... A më prap në bojnë ama shumë për Shqipnin sa ta për neve. Vetë fakti që zgjedhemi kalu pushimet në Shqipëria, ata nuk kanë. Do me thonë, së më kujtojt sakë, nuk më kujtojt sakë për qindja. Mi kalu pushimim, jo, jo, ka dhe na kena bukurin natyrore, gjatë dimrit kemi prevallën, e kemi bogën. Se sa se kon, se sa e kon, kur e kon erë në fundit në prevallë, në kalu pushimet? Valaj, vishë për teren, bukurin, në për... Në sotojnë brada Kosovës e qatë vetë, për një me, jo. Për resim Shqipënis me anë. Amo, se di sakt sa është përqindja herën e fundit, kërë jëmë ka në Shëngjen, kemi qenë pak të bash me dikosh turizmi të kanë aty që nga të regaj, kështë është një përqindje shumë e vogël e shqiptarve të Shqipëris që e kanë vizitu të pak të njëherë Kosovën. Po. Për deri sa është një përqindje shumë e madhe e shqiptarve që zdi a ka met në i kosh që su kanë të pak të njëherë në Shqipëri. Edhe me i që lekt okay. Atje, kur... Ok, për sigurisht ka shumë ma shumë edhe... Ka shumë ma shumë... Sigurisht ka shumë ma shumë italian që... Shumë shqiptarë që kanë qenë në Itali, se italian që kanë qenë në Shqipni, ose në Kosovë, normalisht, se është vend ma turistik Italia, edhe Evropa është ma turistik, deri sa bendi kështu po rejnë shufloka, unë pas na mu përloh shumë kesh me krejtë, se... Ok, shumë kratë shmajtë, se... Vishë prej asoj, prej cilës, që edhe në emisionin e mëngjesit, që jem të dosh me gjithë atë fakturën, fakturën prej prej detit. Erdonita, më saksisht, bashkë me një pjesë të ekipit, kanë qenë në Tiranë, në krye qytet. Po. Njëri me shku, ndështë adikun po. Në periferi, në fshatra ma të larta që s'kan asë qasje në internet, ose është po. Ma e fështirë jeta, kanë qenë në krye qytetë dhe kanë pyrë se kur është pavarësia e Kosovës, kur është shpallë Kosova, shtetë nuk e kanë ditë. Është diçka elementare që dhëtë përderi sa konsiderohemi shtete jo fqinje, po konsiderohemi si një këmbë, është pak, mos respekt pak të mbavarsin, mos me di. Na, kush e prezidenti Shqipnis? Nëse nuk e... Po na e dim, zë është komtare, 28 në tori është komtare. Kush e prezidenti Shqipnis? Që i kom të emra në me një pos me di, lirë me ta nëse s'ga bëj, a jem të e gabu. A? Një mam një. Po dhëmë, e përmendim shumë shpesh këtë sen, se e nëmë shumë felë kësa e temë, më përbësaj që duhet më revizitu kjo temë gjithmonë, dhe duhet më qyrë pak mirë ma objektive. President, është? Po së tash asu në që e di, vështë veta, tash e dy. Ka qenë një një meta president, tash e kishë dekoru bile Edi Rama, po puna është që... Puna është që du të mikëshyrë me objektivitet, du të mikëshyrë njëjtë si, për shembull, na përmendim shumë shpesh që temë dhe kur i diskutojmë me shoqni, na e kemi një zakon tash me shokë që ja kemi nisë me bo kove të fundit, me shku për shembull në Bilesh, me shku në Kaçanek, me shku në Vushtri, me shku në Ferizaj, se shumë prej neve që si jena gazetar, ju keni shku për shkak punës, pësar keni shku për shembull në Gjilan veç për qef, kështu, ose në Pej, ose në Deçan, veç me vizitu kështu për qef. Të më thonë, këtë drejtimit e më Prishtinë dhe këtë. Edhe një herë më falë se këtë. Këtë e këshu telefona. Këtë e këshu presidentin e Shqipërisë që në veç kështë të e provoku kejkën të i tash mi këqyr a e din që i Lirë Meta nuk është president për momentin, po është Bajram Begaj. Po, se i kalëzë e regjia në vëqë. Po kejka nuk e tike. Amo, së është interesant me din shumë për politikën e një vendi, po... Qka mundë me bona, për këto mas jemi me djom, du të mi informu njërës njërët objektive, mundë me bo, me dalë, me bo një hullum tim të saktum, edhe me shku në për lokalet ndryshme, edhe mi krasu qmimet, edhe mi pa që farë qmime ka. Une, edhe une që ato që e kom bo, që e kom përvu në golem, jem nalë rrugës të shku në Vlorë, vesh me pi një kafe, bashkë në plash, e kom pagu ujin 80 cent, që është ma lirë se në Prishtinë, edhe kafe në 1 euro, po, ajo është edhe ajo përvoje jemi a individuale subjektive vesh një vend. Unë së pëthëm që s'ka rritje qmimeve, po rritje qmimeve ka posë dhe në Prishtinë. Në golem, po. Bashkë në plash të golemit. Po të po. Po kjede? Ndryshër se nuk është ta përten kështo. Rrugës, vishim nalë për kafe. Unë kom fillu me ubajtu. Jugo është ma i shtrejt, normalisht. E, unë këtu
e gjithë e kumbo në këtë krasim edhe kom mendu që jugë është ma i shrejnë se ndoshta Verju edhe Durrësi, Shëngjini, Velipoja, ndoshta qytetet bregdetare ma të ofërta që munde me i vizitu, po që kësaj vere kom rënë konkludimin që jo, jëmë prapërsisht njëjta edhe prap i arsyetoj dedikum për çmimet që i kanë. Të marë parasysh që na nëse shkujmë në se cilin ndo vend bregdetar tjetër në Europë, çmimet kanë me kohë nështë atë 2 ose 3 fish më të lartë asë në Shqipëri, edhe nuk mundemi me prit ata më nga bozë vritje neve, veç pëse jemi të Kosovës. Kështu që normal që nështë atë gjatë sezonës kanë me ingrit çmimet. Nështë atë më shku në Itali, italianë ve ju lypin ma shumë, por e neve më pak. Si Shqipëria që pëtu një Kosovartë ishti më pagu ma shumë. Po mirë, nesër e kemë mësafirë, të tha Miranda e ka posit përvoja, nesër e kemë mësafirë dhe Miranda në mision, e këshyrim saksisht. Miranda ma shumë ndi me pytë për në Maldzi, se Miranda shumicën e pushimeve i bën atje. Kështu që mundi me pytë se qëfar eksperienca ndryshën është ta prej bregdetit qiptarë. A jeni përgatit me knusët në e kësha ju? Me knua, jeni përgatit? Oh, ta është përkëshyrim kështë për agon maskejës të që të mështime këtu. E kështë për agon? Kështë për agon? Ha, pëtush, erëza pëthët Shqipja me kënua. Jo, jo, erëza pëthët jo, që kemi bisedu. Që jo. A, i në morë në marveshje. Oj, Shqipë, se po fojë. Okej, që kësoj shikus dashtu, në thojnë mëse vetë, se të kalëzëm vetë. Jo, po e pranaj. Këmë thonë edhe Irzës që t'i është nuk janë për me knu. Si e për me knu? Për ndryshë, Shqipja ka një zoa shumë të mirë. Që e thot veç Arlinda dhe... Edhe Ira e ka thonë që... U vendos kjo. U vendos. Edhe ka knu maherë. U vendos. Jo, e provojnë edhe kanë që ka knu për një me maherë. Kjo i Arlinda vëse ka këndu në emision... Po, Shqipe. Qëta është bjerë mikrofoni ka dalë dole? Jo, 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 jo. Frontim ka dalë dole. Shqipja, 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 Shqipja. Hajde me shti, qëre, Shqipja duhet me di që kërë më thëtë që zëdën me knu. Tekstin e ka mbropa nuk e shok, shumë që e pasoj të qika që e shumë. Jo, me mojë mikrofonin, jo. Seriosisht. Jo, ja. A ti mëso njeri kanë me të shopë e shpis nëse s'knan. Kanë me mësho nëse knaj. Ja, ja, nëse s'knan, nëse s'knan. Në mama lini, e kam. Hajde, hajde. Me një porto. Jo, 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 sa. Po e ndroj, ka kërën. Shpive që përna për cilë në televizion, një aplauz për Ilsen edhe një... Kjo, që, që so mirë? Gudzimi, gudzimi shpërblet, shpërblet me aplauz. Shpërblet gudzimi nëse i po, storjet pak. A qëva storje ki pas me gudzim? Ma, që ka vyt gudzim në storje, se vynë të gazetartë, vynë me pas gudzim. Na i svit, për shambull që... që ka dalë shumë eronë, që jo dashtë në pas shumë gudzem, ose në e një dhe që i kira pishman ma vonë që e kështë ndryshu qasjen. Këtëve pak temave ma serioze, peshmive të Shqipëris, edhe lullet e portokallit në gudzem në gazetari. Kështu, Kekon kom dashtë pak me lidh me këtë pjesën e pushimeve dhe zbashku me ekipe, kemi vendosë që onë këtë vetë të mire më shumë me atrakcionet të cilat ndodhën në Kosovë, që shpesh e themi që nuk kemi edhe shumë, nuk kemi vend ku me shku, nuk kemi vend ku me u argëtu. Hajde të përbendim dojë që të informojmë edhe njështë cilat jo në ato atrakcionet? Po, une kam dëshmu të këndër tënë, pasi
vetë i kam provu disa prej atrakcioneve që nuk e kam mendu një që kam e i provu, njënën edhe po e shojmë tash, e cila është fluturem, paragliding quhet. Në fakt, nuk e kam mendu që kam e qenë kështë në front. Ti e që kjo? Unë jam që kjo. Ti zgudzove me knu e qëte e ki boa? Po në fakt, edhe nuk e ditë se s'kam pas të heqë frikë, përshkak që e kam pas pilotin, një ndër pilotet më të mirë ndërkomtar, jo veç në rajon këni. Është Fanoli cili ka dhe qmem si piloti i shtatë në botë nëse nuk a baj për këtë sport. Kështu që kam qenë shumë e sigurt. Tjera ti kam pas edhe off-roadin i cili njët më shumë si sport i meshkujve. Kështu që kanë qenë krejt këto, e kam pas edhe kajaken i cili nuk është diçka shumë... Ti ku ke knosh? Jam knosh dhe që ato e thashe dhe nuk më besho, po besaj thashe për besane. Kajake ka qenë shumë interesant, po në fund, instruktori jem edhe më ka surprizu me diçka që ka qenë pastaj të mërshme. Përshka këtë që në mes të ljumit, drinit bord, a i më ka zhujt komplet edhe më ka këthy bashk me kajaken edhe me mindje që... A, të ka këthy brapsht me kajaka? Me mindje që ka mujtë. Që kjo... Me unë grit pastaj. E krejt të atrakcionet e tjera të cilat jam surprizu që ka që pak njerës i din. Ndo shta i din i numëri madhë, është po. E kjo ke e fundit që dhe shta me përmendës historie që veç se kemi diskutua dhe me Kekën këtu në studio, që ta historin e fundit të andën që pëm vjen men, është kjo trajnimi për armët e gjata, që Kekë kemi diskutu këtë gjashtë shumë në studio, e prapë këtu është edhe Shqipja. Këtu jam unë, ajo. Edhe kjo li budzem, besoj. Dere sa folit i për paraglajt, bu kujtu që e kom pas plan me bo një fluturim edhe vetë, në vitin 2019, edhe që ta hullumtova pak me këshyrë bashkë sa kur ka qenë data, edhe ka qenë me 7 shtatur, 2019, një prej themeluzve edhe kryetarit të Federatës Aeronautike të Kosovës me ta, e kemi pas me bo fluturimin, po një ja ma herët ashtë shtu diqka, e pat ndodhë një aksident, me paraglajt dhe ka vdik me 7 shtator, kështu që deshta veç me përmend për punën që e ka bo Artan Venhari, për Federatën Aeronautike të Kosovës, për përkushtimin që e ka pas, ka qenë njeri jashtëzakonshëm me energji, jashtëzakonshëm me pozitive, dhe shtash edhe pak, ju bëjka edhe përvjetori i 4-t i vdekjes me 7 shtator i Artanit. Po, ka bo shumë për me mujtë edhe ti, dëmë thonë me përjetu adrenalinin që ke përjetu gjatë këti fluturimi me paraglajt. Po edhe mirë të paska roti, ko që shumë? Me kajak, me paraglajt, me... I kam provu edhe ekstremet, si që e cekje dhe irza që është gjuajtja me armë të gjata. I kam provu edhe këto qkurtat në asturje. Që në kërës kam gjujt me armë, qështë tuk ato? A ke gjujt në armë a herët a jo? Jo, për herët pare kam provu në Poligan, vendin e dukur. Tu të regu se që ke mirë. E ku gjujt a e paramdove në ikon në ne? Shumë shpesh kom dosht kamermanit, përshka që i kena pas. A ku a? Po e lash, ta shleje, mos ta... Ma mirë në Poligan. Ma mirë gjujt rejt. Në fakt, pjesa të armët e gjata ka qenë pak e vështirë, përshkak që kur i posha tjertë para meje që ju bëj këtë trupi komplet në brovë, pa të shumë më kam më më gjuha lo ma largë, po jo, instruktori ke shumë i mirë dhe e krejt me mësoj levizit, sa që në fakt hesh nuk vrejna që jam të gjujt me një sniper është kjo që e kam momentalisht ndorë, kështu që hesh nuk vrejna që jam të gjujt me sniper edhe pse ka një fuqit tje zakonqme. Qika, ju qa keni provu diçka që ju ka sila adrenalin, dështa juve gjatë punës, po kështu që e keni sfidu vetën diçka që nështa e keni frikën për gjithësi? Unë valoj, sështë që e sfidoj ashtu vetën me gjërat të tila. Po, e sfidoj vetën me muhabet, e sfidoj vetën me tru, po jo, qa ka lidhje me... Fizike jo, dhe pëse dhe atë një me janë kanë të mërej, po... Hajka, ti të regonë në këtë rast në Mitrovic. Mitrovic? Po, ka qenë fakt mas një tetore punë, pash një postim në rjetët sociale, qysh në spitalin e Mitrovicës një
pacient ka mbeti shtrirë për disa orë aty në koridorin e spitalit për shkak që ka mungesë të mjekëve, dhe unë vetë shkova me këqyr qysh është situata në spital të Mitrovicës edhe pse mundet me ndonjë një gjë e tillë. Po tani aty hasëm bashkë me Ronin kameramanin, pak na ka një zemra që mundet me u bënë një situatë e tillë, po nuk e kemi prit qatë shumë, na kapën kamerën, na kërcnun pak, na qumë besadën polici, se na nuk e kena përmend kështo, edhe fokusin prapë e kena majtë e rasti për cilin jemi shku, kjo është ma e mira, nuk e kemi këthy krejt në ato që shna kanë sulmu ata neve, po prapë se prapë kemi insistu me marë informacion, po... Se pas këtë pas në autofokus. Veshtë e rasti e kemi pasë, që kjo në ashtë au kanë pak e mira dhe së kemi të regu që kemi shku në polici e krejt, po për herë të parë jëmë shku një jetë në temë polici. Apo? Me dhënë deklaratë. Për ndryshë ma herët se që ke mirë jëmë shku, po nuk e ditë të shka që ke gazetaria do me marë në qakë pak. Ose jo, veç në ashtë ta qenit rebelën në fushën e gazetarizë, të sjellë pak qëto situata, për ndryshë nëse rëmës komfort tyre standarde me cilat jena mësu në gazetarim, në është me kanë komplet i qetë, po pak me dalë jashtë prit shmërisë njerëzve të tjerë, e ki pak rezek, tani edhe këto komentet e këto tjera të kërcnimet në këmbojnë. Kena me undojte Arlinda edhe për një rast tjetër, për do kongë, diqka Arlinda së shëfëmë në të gjume, me rata akord me këngëtarë të ndryshëm, po mas fali pëndalim edhe të Vlera edhe të Elsa, saj përket ndështa edhe verës edhe sfidave që i keni pas edhe guximit që i keni tregu, ose si Arlinda në pun, ose si Shqipja në këndim. Serion si njeri jam shumë emocionale dhe gjithmoni i ruhë në rasteve ku shkojmë i bo storjet që e menej shumir pasë me shku se nuk përdu me kaj ku shkojmë i bo storjet edhe rifak ma ljarë. Po i kom pas dasma, si vjeta dhe thash në dasma, on e kom u knaqë, jem kom mërë dënit e një kana gjedë, i në knaqë, po më ka ndonë një ratë, kemi pas me shku me gjiru një dasëm, thash nuk peciki se që e pjesë e storis nuk është dalë, jemi marrë vesh komplet me atat menagjimit, organizimit krejt, me shku me gjiru dasëm, dhe për diri sa jemi kanë të gjiru, u ardë motra e burët dhëndrit edhe më ka qitë jashtë, bashkë me kamermanin, e në ka thonë që me pse, abit, që, sot emocionë. Hajde, abit. Pse, me dalë jashtë kur nejna marrë veshë, më kom folë me pjestartë e familisë, ata jënë kom krejt dakërt, edhe me një menagjuse që u konë dërmjetësuse mes neve, ka bo që ka ndohë disa ndryshime në minutat e fundit, edhe dhëtë me dalë jashtë edhe, qa nuk e shumë, shumë jëmë tutë, se unë jëmë pak e shkurt me të rëpë, edhe e shkonë tepër e gatë, ma shumë se gatësonë edhe krumë ka ardhë, shumë strejtë, me një moment e që këtë su bëmë e vazë, unë për dalë, e këtë kamermanin. Njerës të gjatë i rëtonë ma letë. Me gjatë. Jo i rëtonë kështu. Edhe jemi dalë jashtë, edhe tani kemi marrë veshë që nusja si ka kalëzu burit vetë, që na këna me shku me gjiru. Ah, okej. Po thëmë pas ka qenë arsye valide prej nëse s'ka ndoshtë. Po, arsye valide nëse nusja është pajtu që ndoshtë më në vetë me pas një gjiru. Edhe u përdiktu familjarët e tjerë, nuk e konsideroj të duhur reagimin e sojna. Edhe që të spajtora, si për shqipni, se duhet, dhe më thënë, se cili person që paracitet në një storje, nëse zdonë më paracit ftyra e të ne, ka drejt me thonë jo. Ajo është në regullë nëse kishton nuk du më më gjiru mu, edhe me dalë onë në televizion. Po do më gjiru dasë. Po nëse nusja ka pas dëshirë, nejse, edhe këto është një... Nuk është gudë me sfidu vetën fartë, se frigona shumë. E bukazitare s'po gudë me sfidu vetën? Po, jo, e kështu të sfidoj me te, mama më aktivitetës si Shqipja, asë kësha gudë me sfidu kërë. Edhe me një aktivitet në pej, kamërmoni e ka sfidu vetën rejxha, edhe onë s'ku në gudë. Mas nejna, një moment që më ka me të menje... Me qka është të? E ka sfidu? Ka kësipi një hulaje 8 metra gjatë në tokë të parku i aventurave ato edhe mas nejna unë në drësë shabërtonë, kjo asë nuk piskat ka sanë. Mas nejna një kujtëm në ashta që më ka mejtë për krytë verës, u konë kur jam koto e gjiru një storje edhe janë një si zoni me bo mirë, po gjatë gjirimit veç u ndollë zoni edhe në ka shku këtë intervista. Huq, mas nejna kina zhvillu pra, po mirë, në përgjithsi vera u kanë mirë, me storje, me aktivitete, mirë.
veç që pushim s'ki pas. Jo, valla që kjo kone keq. Mirë se ishin shtrajtu çmimet. Zoni na ka shku hoq, tha, e tu ndoll tu te zoni, te konga, direkt ndollemi te Arlinda kek. Ha, qa ka Arlinda? Arlinda e ka sfidu vetën kështu në profesion, qështa ma hiret mi ju përshtot normave të shëqëris, është mund është me qëndru e paprekshme, edhe nuk bosh, ndoshta nuk je cak i let për më të komentu, edhe da. Për më të jop, komplimente shumë të mira që është populli unë din me jop, në rrjetet sociale, e Arlinda është një provë gjallë për këto. Po se bojnë heq. A? Po pujtjer heq jopin komentet që janë rrjetet sociale. Jopin, po që ndoshta në gazetari nuk prekin atë shumë, ose nuk nga karo rosti me i po në të njëjtën formë, edhe pse po, pa i tona vre me kekën. Se në që prek nga kur thot dikush na shqiptar, dhe kena qëtu na, kur shumë i që nësane kena njajtë si po. Po, edhe këtu kur themi na shqiptar, ose ne shqiptar, nuk i përfshim komplet. Po. E përfshim atë pjesën që... Bën qashtu. Bën qashtu. Okay. Që është një pjesë relativisht e modhe. Dhe unë e thëmë qëtu na ljujem shumë për shamë. Apo dojnë për istu. Qa ke puna Arlindës? Arlinda i ka komentu disa prej teksteve të kongve populore, të këngëtarëve edhe këngëtareve mjaft njohura, që nuk i konsiderën të dura në mënyrën që ishë jënë citu, edhe që në fakt jënë edhe hite. E për shambull? E pa ta dha në herë njo, e dha e prapë. Gruja e keqe me trahise nuk të vinë sanas për besht fshise, patëm komentua dhe njerë këtë pjesë. Faktikisht, janë sane që ndodhin jo veç në Kosovë që komentohen tekstet e kongve. Edhe nuk ka kong banale veç në Kosovë, ndodhë edhe në Perëndim, e thonjë ashtë pesh këto, ndodhë gjithë ka kjo, po që për një menë Kosovë, di që kena të kongë populore, kena një ekstrema. Po, është patriarkalizë. Po, adin tash përshamu të kongë... Dako, që po pajtona me Arlindë. Po, të kongë të rap, na e kena sikur këto përshamu, sikur në Amerikë, nuk ndryshan. Amo, që shplasin në kongë populore, kjo është gogja banale, tash unë i kom komentue, jom shoha dhe onë, tani, ma vise... Kanë shoha të më të në komente, a? Shumë. Shumë bile dje, e këm pa një komend, se nuk e di kam dollë videoja prapë, e pa është një komend shumë interesant. Tha, kur përsho, tha, veç konopi, tha, san tjetër s'pëm bjen men. Okej. Ata njerës, dhe më thonë, ma shumë flasim për vete, se sa që flasim për... Jo, jo, tharë si marim ma për zamën, s'për një men fillimi ku marë shumë edhe, jëmë kanë krejtë kohën të komendë, tash ma... Jëm su, më ka bëhë gogja se ja kum njësë për një me pak ndoshta me dalë jashtë aty në pritëshmërive të njerëzve se nuk duhet bile-bile, që ka kum një një herë, që ka bile-bile, që më dollë. Një fjallë që më ka, fjallit që më ka motivu është që gazetarin të cilën e livdojnë krejtë kohën nuk është të e kry punën e vetë masë një të mbunë, sepse është ju përshtatë kompletë pritëshmërive të masë, se gazetari i mirë shahët, gogja shumë, përshkak që del jashtë aty në standardeve cilat... Të thonë një të funcione, këkna gazetari keq. Jo, jo, me kej këmë... Jo, jo, nuk... Po, është pjesë e punës, dhe më thonë që se sa ma shumë që i ekspozohemi, si gazetarës, si... Gjdo kush, dhe më thënë rjetët sociale, ma shumë i ekspozohemi edhe komenteve negative, sa ma shumë që qojmë pluhën, ma shumë i ekspozohemi. Une e përdori edhe një shambull që për shambull një pej njerëz dhe matë fuqishë në botë dhe matë pasu në botë, Elon Musk është pej njerëz dhe matë shamë në Twitter, dhe më thënë edhe është prënari Twitterit, ka shumë dikem, tash a këshit pas qef më konë një njeri që dhe më thonë nuk ka kurfa ndikimi a dikush që ka ndikem nëse dëni më konë dikush që ka ndikem nëse që keni ekspozim atë dunëmi pranu edhe këtu. Për disa të folë Arlinda shqipja me erëzën diçka të në konë shkryshin telefon e qka përzishë e dhe në shumë e erët po të dyja bashkë ka që ajo profesionale këtë dyja ta të folë ju të në konë telefon as kanë dë gjuh që a të folë as kur gjuh që a këmë thonë erë.
Konfirmoj që s'kam dëgju, ta, qka dhe që ka thonë Alinda? Se s'kom lënë më shrej, qka dhe që ka thonë Alinda, unë vetë se e kom dëgju, edhe e di, edhe kemi diskutu edhe ma herët, edhe qka kem të diskutu se a peshe gjatë kusë kërë unë po flasë, jetë të e këshur telefonin, heq bjo profesionale, kjo më faja. Po dhe vështë tash me këshur që është unë një Alinda, kur ka folë kjo, dhe më thëmë vesh me ta demonstru që zbën. Zbëna. E ti, po ishte... Qa këtë të përzi me Shqipën në qka? Se me pas kundrum dhe gjuhe kishe ditë. Në të e tregova. Jo, veqë Shqipja më tha më sëmë sfido tash në lojën tjetër, në rap këndim. Që që në kashtu i thonë Shqipës që, okej, të shojmë se këmë kemi me sfidu të radhës. Masi Elsa veqë... Shqipja më tha më se kjo arë më sa vire në studio? Jo, po, së që më pëllatë. Okej, jo. Së në pe sfidojmë? Kom pe sfidojmë? Me bona i kongë populore rap. A dhe një kongë populore? Masë i dhe një kongë populore e gjitha. Ha, që e irë, da. Që e irë? Së në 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 në. Jo, mu. Hajde. Kremi safire, ve. Masë e pështoj kjo kolegën e vetë. Hajde, tregona një stovë që ati teksi që ki kritiku. Hajde, qaj, gruja keqë me trahise. Po, pëndrujnë, tash, buri kesh me trahise nuk vinsan. Asë përbish shise. Oke, tjetër, a kodën a i pjesë tjetër? A e din, më ma vendos në dolli regjia që ko amrin qaj e prot, pak të më të bëjqeto. Gruja keqë, gruja e mirë. Po, nështë tash dush me ndru grun me burin. Oke. A më pse unë? Pse, pse, vesh. Kjo është Haja ta këshyrim tekstin. Qëta shë gjejmë tekstin. Tekstin shqip. Që në nëse vitë. Hinë qëtë, hinë vetë, se në telefon pëmunësh me. Po, me pëmunësh me nëjë telefon të mbina. Po që s'po du telefonin e përdojnë kur du ala. Gotim. Buri kesh, buri mirë, buri kesh, buri mirë, buri kesh. Ja më si muta, ta shti vazhda. Buri kesh, buri kesh. Deri del, tekstin e kran. Nuk e di se ka në shu, unë zdi me në shu. Test, test, do t'i tre. Hajde, hajde, buri kesh, buri mirë. Buri kesh, buri mirë. Buri kesh, buri mirë. Pashtoje. Teri dal tekstin, nuk e di. Sëm ku e qëtë, asë të qia, asë të qëtë. Burin e keqë me pos faci, me pos jorin gatë. Burin e mirë një se me dra, vlin ma shumë se një dy një. Burin mirë një se me dra, o vlin ma shumë se një dy një. Dy një. Nuk vedi qa i bjen dy një. Burin e keq me pos faci, me pos jorin grad. Burin e min hi se me tra, vjen ma shumë se një dy një. Burin e min hi se me tra, vjen ma shumë se një dy një. Bravo, qem, qem. Mi, tata. Kom e ndru profesion se shpejtë. Që plus e animove të kishku ndetë i vesh mund zi, ta shun zive dhe pak. Në shku që, edhe doke ma mire, që i njërën ciklet. Dyrë një për ndryshe, dy një. Po, dhe, po, ke kapim. Ke kapim. Ske teki se se kongë, ajo, ke qyshke edhe njërë? Ke buri, qyshke edhe njërë ajo? Buri kesh me trahi, se nuk vinë sanë asë përpisht fshinë. Ajë gjete? Ajde, nëse din, hajde vazhdoje Alinda. Unë e jo kanë e dyta herë në misionu, në kumë kënu. Bash, vesh ka kënu, kam po njështë. Me këshyrim qëre, se o të na i ko, ha? A i ke po qdo shtetet e cira ti kemi këtu në... A i ke po shtetet që i kemi sot për Svit? Do këtë dhe i posh, po... Pse tash për dënë mume apo Svitëna? Ani, hajtë bëma të vidëm. Në shështë të në regullë kjo veqë. Jo, a i ka po, ja, i ka po. Ja, e po, është Belgjikën do këtë e po, është tjera të cikon po. Hajtë që Shqipën ma se pështoj një herë, e qëtë herën e dy. Hajtë Shqipën me i shëtë. Se kjo dhe ka vizitë të pak gradët. Belgjikën ta shpedim krejtë, se kemi edhe një lojë që kështë dashtën me shtete. A më qëtë pa në qarë grupe ju bu, bu, keka me Këshërën ishë atë,
Edhe pastaj po vazhdojmë me këngë. Që ju kejtë zboshu keni me e ditët parë, no? Po. Okej. Benzikën e dita. Qyshe kështë të spegu Benzikën? Amrën, qëtë dytën direkt. Qyshe kështë të spegu Benzikën? Po e qatë e ofër. Ha? Po Londë, ofër Gjermanisë, në kufiqë, atë direkt e dhe. Pjesë i Beneluxit. A vëzojnë apë shambo me ofër me një qytet tjetër që ndodhet në qatë? Mundën, i mundën. Hajde. Që kjo është të dyta, do me thani jemi. Hajde, shumë të rapin. A jemi të e po atë dytën? Shura për masë, për se njo, se njo. Okej. Jo, nuk e nje. Që ta shënë dy venë, është e Veriut, është edhe e Jugut. Korea? Po. Okej. Bravo, Keka. Po i ka po krejtë. Ma herët... Korea e Veriut kishë bo si mundimet sumëve ndaj Koreas të Jugut. Po të tregoj edhe fakt, po le. Mirandën e përmendën ma herët, edhe kur të përmendën Mirandën, asocion me qëtë shtetë. Në mësuar e i këna? Shtetën vetën. Shtetën vetën, suar e i ka. Malizia? Malizia, oke. Qaj vendi që i bën propagandë këndër Shqipnisë, që thotë që Shqipnia është rejtu. Edhe Mirandë a pjesë asaj propagande. Okej, është vendi ftoft. Jo. E ki tjetër, mas Malizia. Ka është të mendu që fa vend. A ta vazhdoj këto? Jo, qëtajt. Direkt. Qamej, okej. Venin zetë. Venin zetë, atë që venit e në zeta e në këtë në ekuator. Më ta ndimu ma shumë, diqka... Ti du ishme më ndimu, si që atë jo është puna. Okej, po. Venin zetë, a Gjakova? Se ka njohë t'alo Kosovën. Po bës një mëni. Spekrej, kove. Venin zetë, ku është, a në cilin kontinenta? Po që trijarim për shumë qëra, kur cojnë u shku me punu të qaj ven, zakonisht me nojnë atë që nuk u shku për hajër qatë, diqka keq është ka punat. Ose me djel, ose... Sa direkte mire! A nuk të jënë vitë që lafe, na nuk i besojnë... Kur na i vend në lindje të mesme? Se ka... Lindje të mesme? Se ka të Katalonisë, në doket, se ka punu... A, Spanja? O të shumë, a të shumë, e dhe gjëra. Kusë se njëva, nëse ka njëfë Kosovën? Ti thea? Ti thea? Usë është të se ka njëfë Kosovën? Okej. Êshtë i ftaft? Êshtë, po, është i ftaft. Êshtë ofër me Norvegjin, është bërë Skandinavë. Okej, Finlanda, Suedia. Po, bravo, Suedia, okej. Sko atjetër, i kryte. A i kryte ma? Po, bravo. Ok. Për të njajrë. Mire, këka lusë. Shumë bravo, këka. Qika, falinderis qëmë për këtë punën që keni bojgjat. A pa të qa me fulme neve? Po, që shiu. A përshene, bre. Bile këna dojnë. Se e rëzë ata para se me i në misën spozita, qa me fulme. A përshene. Po, njëri me lindën, me vlerën, me elëzën, me shqipën. Kur kejtë sfida që du të me i buktu, u dhe mi bukullet dhe keka. Në atash nuk bojë aktivitetit dhe nuk e si dhe vetën veç bolmire së do, bolmire. Bolmire, piknove, piknove. E bone atë që refuzu në krejt me bo. Bo, mirë dhe ti bone qëtash hip-hop shumë të misës në qëtë refuzan edhe në emision të mëngjezit me bo rektur hip-hop. Qa këna atash se mu mune me i tapo letët? Êshtë koha me i falen dhe rëqikat. Po. Falemderit për kitë punën që e kini bo për në zetin e që vazhdojnë një gjatë të në kosë me bo për shikus e hershëmet pas ditën dhe shikus të të vënishtit në përgjithsi. E ta shushkoa me kalut të bendi, ta mën me ndëgju një kong e me uknoq, jo me ndëgju këtë persona që me ndojnë me ndru profesionet. Hajde. Veç po duf kam jau dërgu mikrofonin në prëntinës për me fillu bendi. Pa që firza me ecë pak për kamerën. Se patën e kanë edhe një mikrofon tjetër.